më tepër se një kapacitet ushtarak, pasi Kosova, përveç Javelinit ka dhe antitanket e tjera cilët i ka pas në inventar për para Javelinve. Ka pas dhe antitanket e tjera. Nuk janë këto të vetmet. Kuptohet, blerja Javelinve, më tepër se rritje e kapaciteteve, është mesaj i cili nënkupton që FSK-ja është duke orientuar drejt një force të armatosur. Dhe force armatosur nënkupton që Kosova është duke shkruar drejt pavarësisë plot të saj. Pra, nga pikpamja diplomatike, politike, kemi një mesaj i cili lidhet me një politik mbrojtje, por që në fakt mesajji është politik, Kosova, FSK-ja është duke shkuar drejt një force të armatosur. Kur mendoni se mund të ndodhë kjo, pasi do të ishte një nga ëndrat e shqiptarëve të Kosovës, që FSK-ja të shndrohet në një ushtri të mirëfillt dhe të pranohet si e tillë nga të gjitha vendet anëtare të NATO-s? FSK-ja mund të... Unë kam përshtypjen që FSK-ja do të kthehet një forcë të armatosur për para se këfori të largohet dhe për para se Kosova të bëhet pjesë e këshillit e kombeve të bashkuara. Pra kjo do të ndodhi për para, pasi është mesaj, më tepër se sa kapacitet është mesaj. Por, kuptohet që ka disa hapat të cilat duhen marë, pasi në fakt përveç kapaciteteve ushtarake, si që janë bajraktarët që kanë marë, apo Kosova ka dhe mortaja 120 mm, ka dhe sistemet të tjera të luftës kundër tank, ka dhe sistemet tjera zbulimi, është duke ndërtuar një aeroport, është duke ndërtuar një qendër të madhe stërvitore, pra ka disa, ka projekte, forca e saj nga 3600 që është sot, është duke kaluar aktualisht duke u rritur, duke vajtur në nivelin e autorizimit nga parlamenti që është 5000 forca aktive dhe 3000 forca rezerviste, pra po ta shikojmë tendenca e përgjithshme e zhvillimit të FSK-s është drejt një force të armatosur e cila do të ndodhi dhe do të jetë një vendim politik në raport edhe me pozicionin që do të mbajë Serbia. Pra do të jetë një vendim politik dhe në raport me pozicionin. Sa më shumë të armatoset Serbia, si që po ndodh, aq më shpejt do të ndodhi kthimi i FSK-s në një force të armatosur.